Përshëndetje të gjithëve. Kemi nisur një tur takimesh me të gjithë ekipet zjarrfikës në të gjithë vendin, në të gjitha bashkitë. Stacioni zjarrfikës në Fier është model edhe nga infrastruktura, po me sa shoh unë edhe nga trupa e zjarrfikësve që e përbëjnë këtë njësi të rëndësishme. Ndërkohë që, për fat keq, nuk i kemi të gjithë në këtë standard dhe këtë nivel, edhe pikërisht kjo është një nga arsyet edhe një nga objektivat që i kemi vënë vetes për t'i sjellë të gjithë në një standard të njëjtë, të barabartë, me qëllim që puna që ju bëni edhe gjithë përkushtimi dhe profesionalizmi në një moment të caktuar të jetë në fakt një model që të frymëzojë gjithë qytetarët. E pam shumë qartë nga vera që kaloi sa e rëndësishme është që të ketë njohuri për të vepruar në një moment emergjence, zjarri, kushdo, edhe një qytetar i thjesht në një komunitet caktuar do duhet të ketë disa njohuri bazike, me qëllim që më pas edhe ju ta keni më të lehtë punën tuaj. Kështu që në këtë kuptim jo vetëm forcimi i institucioneve apo i strukturave të posaçme për mbrojtjen dhe shpëtimin ka rëndësi, por ka rëndësi edhe niveli i njohurive që gjithë komunitetet duhet të kenë lidhur me përballimin e një situate emergjence. Dhe jo vetëm kjo, po vera e kaluar na tregoi edhe sa e rëndësishme është të investohet në ato bashki të cilat, për shkak se janë bashki të vogla, duhet të forcojnë kapacitetet e tyre, pasi shpesh historia tregon që zjarret bien pikërisht në bashki të tilla si Finiqi, Delvina, Leskoviku, cilat kanë kapacitete të kufizuara dhe jo shpesh herë janë në gjendje të përballojnë situata emergjence apo zjarresh masive, e ndërkohë qytetet mëdha si Tirana apo Durrësi i kanë kapacitete dhe zjarret që bien në rrethinat e tyre janë më lehtësisht të menaxhueshme. Edhe thënë kjo, pa diskutim që një nevojë e domosdoshme është menaxhimi në nivel të qendërzuar dhe të koordinuar mbi bazë rajonesh të shërbimit zjarrfikës, po jo vetëm shërbimit zjarrfikës, po të emergjencave civile, duke përfshirë aty edhe urgjencën kombëtare mjekësore, edhe emergjencat civile, zjarrfikësit, edhe patjetër edhe policinë e shtetit, edhe të gjithë strukturat e forcave të armatosura, të cilat në momente të caktuara marrin rëndësi secila dhe sigurisht e rëndësishme koordinimi ndërinstitucional, për shkak se strukturat tona apo funksionet e reagimit në situata emergjence janë funksione që janë të vendosura në disa prej institucioneve tona, me rëndësi koordinimi edhe komunikimi ndërinstitucional, e jo vetëm pastaj, po edhe së bashku me instrumentin europian të emergjencave civile. Nga ana tjetër, e rëndësishme është dhe krijimi i një trupe efektive zjarrfikësish, të cilët patjetër janë të motivuar, janë të shpërblyer dhe janë të qartë në karrierën që do duhet të kryejnë brenda shërbimit zjarrfikës. Edhe pikërisht edhe për këtë është e rëndësishme që të përcaktohen kriteret qarta të pranimit të shërbimit zjarrfikës, por edhe të ngritjes kapaciteteve, edhe të formimit vazhdueshëm sipas protokolleve dhe standardeve më bashkohore që do duhet që në strukturat tilla, pra të emergjencave dhe të kërkimit dhe të shpëtimit, të kenë dhe të jenë të pajisura. Kështu që për gjitha këto jemi duke punuar. Ajo që unë dua të them është që pa diskutim ky stacion këtu është shembull edhe për infrastrukturën. Drejtori po më thoshte, është një nga stacionet ku ne kemi të vendosur edhe kullën e stërvitjes, dhe ndërkohë që nuk është një strukturë e cila është e replikuar shumë në stacionet tona zjarrfikës. Sikundër nga ana tjetër do duhet që të forcojmë akoma më shumë edhe atë funksion që ju e keni, e me drejtë edhe kryetari e përmendi, që nuk ka të bëjë vetëm me zjarre në nivel kombëtar apo emergjenca kombëtare, por edhe sa i përket atyre emergjencave urbane brenda bashkive, sa i përket ndihmës që mund të jepni në një moment caktuar në një banesë, një zjarri në banesë apo përmbytjeve apo ndërhyrjeve të tjera që kryhen në nivel urban, për të cilat, për hir të të vërtetës, kapacitetet edhe forcat janë në nivelin e duhur, por ajo që thashë në fillim, e rëndësishme është që t'i koordinojmë edhe në nivel kombëtar, pra përtej asaj zonës urbane të bashkisë. Pa diskutim kemi marrë një angazhim së bashku. Dhe mbi të gjitha e rëndësishme është që të dëgjojmë edhe çfarë vjen si shqetësim edhe apo si sugjerim edhe nga ju që përballeni çdo ditë në të përditshme në terren. E di që shpesh kur diskutohet për zjarrfikësit thonë ama mirë se një herë në vit i bie radha të merret me një gjë të rëndësishme, po ndërkohë nga ana tjetër unë e di që është e domosdoshme që t'i kthejmë sytë nga ju çdo ditë vitit edhe jo vetëm kur kemi një emergjencë dhe të gjithë i kanë sytë nga ju, pasi vërtet ajo çka bëni është frymëzim edhe do duhet të udhëheqi në fakt shembullin e mirë qytetarisë tek të gjithë dhe të mos ngelet vetëm thjesht një akt human i cili vjen si frymëzim i brendshëm, por të jetë vërtet një reagim i përditshëm në bashkëjetesën komunitet edhe në atë çka bëni të përditshme. Do doja shumë që t'ju dëgjoja një mendim, një sugjerim lidhur me çka duhet kemi parasysh në këtë reformë që kemi ndërmarrë bashkërisht. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Zhvillojmë takim bashku sot edhe me Ministren e Brendshme, zonjën Koçiu, edhe për të parë më nga afër këtë investim të mrekullueshëm që kemi bërë këtu me stacionin e ri të zjarrfikseve, por sigurisht edhe për të shkëmbyer një mendim, ndonjë ide se si ta vazhdojmë ta përsosim më tej këtë shërbim. Ne jemi dëshmitar të gjithë që nga viti në vit sfidat shtohen, edhe Behari i sivjetshëm ishte një tregues shumë i qartë i betejave të mëdhaja që e gjithë trupa e zjarrfikësve, pothuajse në Shqipërinë bëri me zjarret. Ashtu sikurse sapo jemi futur në periudhën e vjeshtës dhe të dimrit, dhe sigurisht edhe kjo periudhë ka, le të themi, ato sfidat e veta. Urojmë që mos kemi probleme këtë vit, por jam i bindur që edhe po të kemi, sepse janë gjëra që s'varen nga ne. Besoj që gatishmëria dhe masat që kemi marrë janë të plota. Dhe do doja t'ju shpreha gatishmërinë që krahas investimeve që ne po bëjmë në pjesën e infrastrukturës, qoftë tek stacioni këtu, qoftë në mjete, pa dyshim që do të vazhdoj të jetë në fokusin edhe të qeverisë, edhe të bashkive, pa dyshim, gjithmonë e më shumë trajtimi juaj, qoftë duke filluar nga ato veglat e vogla të punës, deri pastaj tek pagat e trajtimi financiar e kështu me radhë. Kështu që edhe një herë shumë faleminderit, mirënjohje dhe respekt për gjithë ju. Faleminderit e nderuar ministre, i nderuar kryetar, i nderuar koleg. Atëherë unë do thoja dy fjalë edhe të mira për shërbimin zjarrfikës të Bashkisë Fier, pasi përveç infrastrukturës e cila sot është në një nga më modernet, pra në Shqipëri, e them me plot bindje këtë, pasi vet investimi që kryetari bashkë me organizatat e tjera ka bërë në këtë qytet. Unë do të thoja që deri në dje juve ju kishim problem për sa i përket ndërhyrjeve në zjarre, në përmbytje, në industri, por sot ju jeni kthyer në një shërbim elit, duke ndihmuar jo vetëm bashkinë tuaj ku ju shërbeni, por të gjitha bashkitë në gjithë Shqipërinë, pra keni qenë prezent me infrastrukturën, me pajisjet, me mjetet që ju keni pasur, por jo vetëm, edhe me guximin që ju ka shoqëruar në çdo kohë, duke ndërmarrë hapa shumë të rëndësishëm, duke mbrojtur pyje, kullota, jetën e njerëzve, gjën e gjallë në çdo rast kur ne ua kemi kërkuar. Dhe për këtë meriton një falënderim shumë të veçantë. Ajo çfarë vlen të përmendet është se rekrutimet në këtë bashki kanë bërë që trupa juaj të jetë më e re. Pra sot kemi një moshë mesatare 36 vjeç në shërbimin zjarrfikës në Bashkinë Fier dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Ne kemi ndërmarrë disa hapa në ndryshimin e legjislacionit dhe disa akteve ligjore ku i kemi duke i diskutuar me të gjithë mekanizmat ligjor për të ndryshuar ligjin, i cili është shumë i rëndësishëm për të vendosur disa pika mbi qoftë në rekrutimin, qoftë në trajtimin tuaj, trajtimin me ushqim, pra moshën që është shumë e rëndësishme. E di që keni vështirësi në rekrutimin e drejtuesve të automjeteve, por edhe këtë gjë ne do ta shikojmë në mënyrë që ta zgjidhni edhe këtë problem. Unë nuk do të zgjatem, do t'ua kaloj fjalën juve, ashtu si dhe zonja ministre tha, për të na paraqitur problematikat që ju shqetësojnë gjatë gjithë në jetën e përditshme, në punën e përditshme. Përshëndetje të gjithëve. Unë quhem Nusret Abdullaj, jam nënkryetar i bashkisë dhe jam direkt përgjegjës për gjithë veprimtarinë tuaj. E vlerësoj shumë prezencën e ministres, që i ka dhënë prioritet shërbimit zjarrfikës. Unë do ta quaja misionin tuaj shumë fisnik. Në bashkëpunim me drejtoritë përkatëse dhe me ujësjellësin kemi ndërmarrë një veprim për të bërë një hartë digjitale për të vendosur hidrantet. Patjetër kam biseduar dhe me Zijajn, jeni dhe ju pjesë e këtij procesi, se është shumë i domosdoshëm, që në momente dhe në vende për shembull ku nuk ndërhyn zjarrfikësja, domethënë të keni hidrant, domethënë të keni një zgjidhje për çdo pjesë të qytetit. Kështu që unë ju falenderoj dhe punë të mbarë. Shpëtim Sula përgjegjës shërbimi në stacionin zjarrfikës Fier. Jam me një karrierë të gjatë, duke filluar që nga viti 84, e gjer në vazhdim, duke kaluar shumë trajnime në këtë lloj shërbimi. E nderuar zonja ministre, i nderuar zoti kryetar, të nderuar përfaqësues të drejtorisë tonë. Duke qenë si zjarrfikës i vjetër, dëshiroj të ndaj edhe unë disa mendime me juve. Kemi kaluar shumë problematika nga e kaluara deri sot ku kemi arritur në këtë stad. Dhe uroj që dhe shokët e mi ta vlerësojnë këtë dhe të shërbejnë sa më mirë dhe më gjerë këtij publiku. Kjo është një vlerësim i madh që qeveria shqiptare, në bashkëpunim dhe gjitha strukturat e tjera kanë bërë këtë repart që neve sot e gëzojmë me të gjithë potencialin tonë profesional, zjarrfikës, me të gjitha çka i takon një shërbimi modern. Mendoj unë që duhet të kemi një vëmendje të madhe, si nga ana e qeverisë ashtu dhe nga ana e institucioneve tjera, për rritjen e pagave, për përgatitjen dhe për krijimin e kushteve sa më të mira të jetesës dhe të atyre që neve na jep ligji. Ju faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Mua më quajnë Gëzim Pasha, jam komandant shërbimi dhe kam 32 vjet kam 32 vjet në shërbimin zjarrfikës. Unë doja të theksoja më shumë për këtë pjesën e marrjes të shoferave të shikohet ajo punë e moshës një dhe një gjë që e kam dhe nga çunat. Ne kemi çuna të rinj që janë që janë nga mosha 30 vjeç. Pjesa e këtyre 30 vjeçve nuk e kap ai ligji i gradës. Të shikohet dhe kjo, sepse që janë nga 30 vjeç e poshtë i kap, ndërsa ata që janë nga 30 vjeç nuk i kap ligji i gradës. Faleminderit. Të dashur kolegë, faleminderit për kushtet, përmirësimin e mjeteve, kushtet e ndenjjes në, në repart. Mbetemi vetëm tek pjesa e pagës. Vetëm kjo është ajo që duhet të shtohet. Për gjitha gjërat e tjera, ju falenderoj. Faleminderit.